Ndonë se nuk është antar i Komisionit të Medias, deputeti socialist Taulant Balla do që të fusë duart në tregun e medias, duke kërkuar të ndryshojë në mënyrë të njëanshme ligjin për mediat. Ligj ky i cili është miratuar para 2 vjetësh me konsensus të palve politike. Përmes një amendamenti depozituar në Kuvend, Balla kërkoni vetëm shfuqizimin e nenit 62 të ligjit. Në këtë nen me 12 pika parashikohet rregullimi pronësisë në transmetimet audio dhe audiovizive toksore. Dhe përmes rregullave të përcaktuara në këtë nen, garantohet konkurenca në treg dhe moslejimi monopoleve dhe oligopoleve. Në pikën 3 të nenit 62 të ligjit të miratuar, kushtëzohen televizionet kombëtare dhe rajonale të jenë shoqëri aksionere, ku një individ nuk mund të zotërojë më shumë se 40% të kapitalit dhe që njëkohësisht nuk mund të ketë aksione në më shumë se një televizion tjetër. Neni përcakton normën e përfitimit të reklamave për të ruajtur balancën e konkurencës. Por të gjitha këto sankcione që rregullojnë tregun, deputeti Balla kërkon të shfuqizoj me një iniciativë të tin që duket gati absurde. Ndonë se në relacionin bashkëngjitur ndryshimeve, Balla argumenton se ky nen ka rezultuar i pazbatueshëm në praktik dhe shfuqizimi i tij do të lejojë konkurencën e ndershme. Kjo nuk është e vërtetë, pasi heqja e këtij neni do të favorizonte disa operator, duke krijuar kështu monopole në treg dhe duke mbytur zërin e disa televizioneve të tjera. Ligji për mediat është një ato ligje të konsultuara me Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Europës dhe deri në hartim dhe miratimin e tij është dashur shumë kohë. Ndaj këtij amendamenti ka reaguar ashpër antari i Komisionit të Medias, zoti Luciano Boçi, i cili përmes një statusi në Facebook shkruan se tregu mediatik është në rrezik. PS me anë të deputetit Balla, zëri evropian i majorancës ky, ka depozituar pranë Kuvendit kërkesën për amendimin e nenit 62 të ligjit 97/2013 për mediat audiovizive në RSH, heqja e plotë e tij. Neni në fjalë është ndër më të debatuarit për gjatë 10 viteve diskutim, ku opozita e tashme e PS vuri veto në formulimin e tij. Faktori ndërkombëtar kushtozoi praninë e tij. Heqja e tij është një krim ligjor për përfitime politike dhe financiare të individëve dhe grupeve afër qeverisë. Të pasuruara në mënyrë galopante këto 2 vite, ajo i hap rrugë çdo lloj zhverishi dhe çdo lloj pazari.